Do të shkojmë në këtë çast me një deklaratë për mediat nga Genta Vangeli, ndikim së bashku në këtë çast. Që kanë përfituar këto miliona euro publike janë një grusht emrash, gjithnjë të përsëritur si Advance Business Solution, kompania me pronar Geron Meçe, ish ortak me Baxhanakun Edi Ramës në një kompani tjetër. Intek plus SHPK Ilir Beqes, kaluar te ortaku dhe Datalog SHPK e këtit fundit. Alfa Services SHPK, kompania Gjagjaj të Blendit Quqit, Fatos Quqi. Albanian Satellite Communications, apo Alisa Albania Dulagve dhe ortaku dikurshëm i sekretari përgjithshëm i Ministrisë Mbrojtjes, Arjan Kraja. ATD SHPK e Nursen Metulit, njëri u Blendi Gonxhes, Horizon SHPK, një, me pronar një kompani Shqipriote dhe Enea Buza, Infosoft System, Primus Adriatic, mbas të cilët u zbulua një biznesmen kroat, i akuzuar dhe hetuar për mashtrime gjatë ushtrimit aktivitetit të biznesit dhe mik i këshilltarit kryeministit Rama, Zoran Milanovic. Image and Communication Development, në pronësi të Igli Gjelishtit, ky i fundit i denoncuar nga Partia Demokratike, më parë për transferimet e ti në favor të Carlo Bolinos. Kjo është fytyra vërtet e Akshit, që duhet të ruaj fytyrën dhe profilin e çdo shqiptari. Miliona euro të dhëna një grushti njerëzish të favorizuarisht partis, apo më sak që ndaj parat me partin. Para që shkojnë më pas për të bërë zgjedhjet dhe larguar shqiptarët, të cilët nuk e shohin votën e tyre të dalin nga kutia, por vullnetin e patronazhistëve. Faleminderit.